Dikush a mbështet në pozitën e vet. Dikush a mbështet në po qeverinë e vet. Dikush a mbështet në aftësinë e vet. Dikush a mbështet në pasurinë e vet. Mirëpo tha e mësova nga ty fjalën Allahut Azza wa Jall, që thot Allahu Azza wa Jall, wa men jetewekkel ala Allahi fe huwa hasbuh. Kush i mbështetet Allahut Azza wa Jall, Allahu atij do t'i mjaftoje. Tha i lash këto krejt që i mbështetën krijesave, ju mbështeta krijuesit, e kujt s'i më kujt s'i mjafton krijuesi, le të hulumton mas krijesave, mirëpo ka me ardh një ditë që ka m'u zhgënjy nga ato që është mbështet në to. Ti që ju ki mbështet aftësive tua, Një ditë ka me t'zhgënjy aftësia jote, ti ju ki mbështet qeverisë tane, qeveria jote ka me të lanë vëllezër të ndershëm në rrugë dhe në trotuar, ti që ju ki mbështet në njerëzve krijesave, krijesat kanë me tradhtu një ditë, mirëpo Allahu Azza wa Jall është ai i cili nuk zhgënjen asnjëherë, Allahu është ai i cili nuk të len asnjëherë. Wa men yatawakal ala Allahi fa huwa hasbuh. Kush i mbështetet Allahut Azza wa Jall, Allahu atij do t'i mjaftojë.